Rikthehemi në studio, shikues të dashur, për të vazhduar me bisedën më të ftuarin për ditën e sotme. Është një personazh i cili për një kohë të caktuar i ka munguar televizionit Teuta, ekranit ton, por të cilin ju me siguri të gjithë e njihni. Bëhet fjalë për Dom Gabriel Grabanicën, që është famulltari i kishës së Kollomzës dhe Bratisës këtu në Ulqin. Mirë se riktheheni në ekranin e televizionit Teuta. Mirë se ju gjeta, ju këtu në stafin dhe gjithë teleshikuesit e TV Teutës. Edhe pse pas një pauze të shkurtër si Sreceka, ju riktheheni me aktivitete, me punë. Për çfarë bëhet fjalë kësaj radhe? Do të çononi ditët e shëndetit? Kemi dëgjuar që do të organizoni një turne të veçantë njërisi për qytetin e Ulqinit, që bëhet fjalë për turneu në hokej në parket. Nga ju ka lindur kjo ide? Po tani jemi në fillim të sezonit turistik që presim një sukses për qytetin e Ulqinit, edhe gjithmonë dëshirojmë diçka mi ofru të re Ulqinit. Me rastin e manifestimit të ditës së shëndetit, që është viti i 9 që organizohet, këtë vit kemi dashtë, ndoshta jo me shumë zhurmë, me shumë publicitete, por kemi dashtë cilëm diçka të re, diçka të veçantë, në munges të hokejot në akull. Atëherë kemi sjell dhe do të sjellim në Ulqin aktivitetin që do të mbahet me 13 maj, ditën e diele, hokej në parket. Hokej në parket, nga ju ka lindur ideja që pikërisht të përzgjidhni këtë sport, apo vetë fakti që është diçka e re dhe keni patur dëshirë që të eksperimentoni? Pikërisht, ajo është një lloj eksperimenti për gjanat e reja të cilat nëse i përshtaten ambientit, do të vazhdoj, nëse nuk e presin mirë shikues të sportistat, mund që mos të vazhdohet një sport i tillë. Por gjithsesi është ideja që pasin e Podgoricë, qendra Don Bosco, tash sa vite promovon dhe është prezent ky sport. Edhe sikur se thash në fillim, mungesë të hokejut në akull, që është një sport shumë i famshëm për rangun botëror sportiv. Atëherë kemi patë arsyeshme që të provojmë edhe ne në bashkëpunim me qendrën Don Bosco të Podgoricës, që të promovojmë, të bëjmë një mini turne edhe këtu në qytetin e Ulqinit. Si e kanë pritur, le të themi, ata të cilët do të jenë pjesë e këtij turneu, le të quajmë sportistët. Si e kanë pritur këtë iniciativë, këtë ide tuaj, le të themi? Po natyrisht çdo gjë e re mund të ketë anën pozitive, do të thonë kurioziteti i atyre që merren me sport, se çka është ky rast ose kjo ngjarje ose ky sport. Natyrisht edhe ka tjerë cilë të vazhdojnë me traditën, me të vjetën, dëshirojnë ma tepër në futbolin, volejbolin, basketbolin, por gjithsesi do të kenë mundësi një kategori e veçante e njerëzve. Do të janë fëmija, rinija, grupë moshat ndryshme të cilët mund të luinë së bashku. Do thonë kjo është një përparësi në këtë rast, sepse nuk ka nevojë të jetë një mosh, edhe të ketë një ekip një mosh e veçantë që nuk banë me lujtë me moshat tjera. Këto mund të jetë një ekipi përzirë, mes moshave të vjetra, të reja familjare, do thonë të moshave të ndryshme që të bashkojnë dhe të jenë fushë aty. Do të jenë të gjithë nga qyteti Ulqinit, nga kishët e Ulqinit, apo do të kemi dhe mësafir nga vendet e tjera? Po janë ata që do të nëndimojnë, sepse ne në mungojnë elementet bazë për një sport tjilë, do të vijen në qendra Don Bosco nga Podgorica, me materialin, do më thonë me shkopit, me topat, me regullat e lojës, sepse nuk ka që edhe krejti njofim këto regullat i sporti, ata do dojnë një kontribut në organizim, dhe tjertë do të kemi ekipet tona nga qytetarët e qytetit Ulqinit, nga besimtarët e kishove tona, por gjithë njerëzit cilë kanë dëshirë që njën vetën që mund t'japin një kontribut janë të mirë se ardhën. A kanë filluar përgatitjet sa i përket pjesës së stërvitjeve nga ana e personave të cilët do t'jenë pjesë e këti turneo? Po tash mas shumë ti nga ka letësu interneti, jemi kurios për këtë sport dhe kemi hulumtu dhe për mes internetit shofim disa regula se si shkon këtë sport. Por gjithsesi do tjetë një promovim i këti sporti edhe adi do tjetë një loj kursi i këti sporti, një loj mësimi, do të shofim se si do të shkoj. Prisni që do të ketë interesim nga ana e publikot? Për publik, si gjithmonë, nga se këtë sport është i ri, nështë për kuriozitet do të vinë, por herën tjetër kur do të tjetë e dyta dhe treta, ma mërmenja se sala do tjetë pletë për pletë.
Ne shpresojmë që ashtu do të jetë. Po tjetër, çfarë keni parapar për këtë vit për shënuar ditët tash na ndodhet? Po si gjithmonë, ne jemi duke u përgatitur data 13 është zgjedhë këtë vit që të kemi 1 muaj para datës 13 që është festa e na ndodhet. Do të kemi turnirin e futboll, do të kemi shkollat e futbollit nga Malësia, nga Shkupi, nga Kosova, nga Ulqini. Do të kemi edhe turnirin për të rritur, do të kemi turnirin në sha e aktivitetet tjera. Jemi në tentativë edhe një sport, themi ashtu të ri, ndoshta që i mungon edhe qytetit, që është një i dytë për pos këti në hokej, është edhe gjujtja me harkë, do më thonë, me shigjet. Kemi një bisedim me një shoqat të harkut, e nëse edhe kjo do të realizohet, atëherë do të jenë dy pika që ne jemi koncentruar më shumë këtë vit, këto që nuk kanë ekzistuar më përpara. Do të thonë hokej në parket dhe gjujtje me hark. Shpresojmë dhe nuk dëshojmë që ju do të realizoni, do të jetësoni këto ide tuaja. Po përveç shënimit të ditëve, ditës së shëndet, me çfarë tjetër, çfarë pret Kishën Katolike të Ulqinit, me çfarë jeni duke u marrë gjatë kësaj periudhe? Po dhe ne tani jemi në fazën e përfundimit të vitit shkollor, koha e turizmit, edhe ne si kishë natyrisht e përgatitena një fije për me i prit mërgimtarët, me i prit turistët, edhe rinin tonë për pos punëve që i kanë përditshme me një angazhim të madhë, që mos tjetë vetëm puna edhe vetëm fitimi, por afër kësaj të ketë edhe një kreativitet të ri, me aktivitetet ndryshme, me esi natyrë, me lojnat ndryshme, me sportet ndryshme, natyrisht, gjithmonë duke u përgadit për manifestimet e cilat nga presin që janë festa mërgjimtare dhe festa tjera të cilat janë gjatë verës. Kush janë ata të cilët ju gjenden më pranë në organizimet të tila? Po si gjithmonë në rinia janë gjithmonë afer, ata janë afer nesh edhe ne jemi afer tyre, por kemi edhe individ të cilët gjithmonë në rinë afer, në përkrahin, në këshilojnë. Kështu që është një bashkëpunim mes rininisë gjithsesi, që është primare për shoqërinë edhe për një të ardhme më të mirë edhe për vendin ku ne jetojmë edhe punojmë, por kemi edhe familjarë të cilët janë gjithmonë afer nesh, të cilët në përkrahin. Ndoshta edhe me jo në i gjatë jetër, por edhe me në i fjalë të mirë, është nga njerë përkrahje jashtëzakonshme. Me që jeni ishit këtu sot në studio në televizionit e UTA për të folur, le themi më shumë për turneu në hokej, keni për fund të kësaj bisede në qofë se nuk keni diçka tjetër për të shtuar, një mesaj për shikuesit të televizionit e UTA, për besimtarët që t'ju bashkohen a dit? Po, është një medjet të cilën ne e përcjellim vazhdimisht edhe një pjesë e madhe popullatës Ulqinit natyrisht dhëtë nga shikon edhe unë i ftoj gjithë ata të cilët kanë dëshirë me ardhë edhe me pa, por edhe nëse ka nëj grup të rish, nëj një rivull në të mirë cili dëshirën me marë pjesë, jenit mirë së ardhën sepse është pa kriterë një turniri cili është falas, i cili është një promovim i këti sporti, e janë rrimë zbashku, festojnë zbashku, edhe nëse në pëlqenë, natyrisht të vazhdojmë zbashku me këtë aktivitet, duke fillu për i datës 13, po pastaj do të kemi një termin, nështë njëherë një avë, njëherë në 10 ditë, që do të jemi të regullt në lojnë e hokejt në parket. Dëmë Gabrielu, një falemderoj dhe ju dëshiroj shumë suksese të djelen me këtë fillim të uajin. Falem njërës për i TVT UTA-s edhe për i gjithë shikuzve, edhe juftojmë edhe ju TVT UTA-n me një ekip, se ja, që tini pranishëm atë në ne.